Të nderuar teleshikues, ju përshëndes të gjithëve dhe mirë se vini në këtë edicion informativ këtu në televizionin Klan, ku do t'ju njohim me zhvillimet kryesore. Ka nisur në Tiranë samiti që po mbahet mes liderëve të Ballkanit Perëndimor. Presidenti Aleksandar Vučić i ka cilësuar këto takime si revolucionare, të cilat ndihmojnë në zhvillimin e vendeve të rajonit. Ai ka bërë me dije se samiti i radhës do të mbahet në muajin janar në Beograd. Por për të marrë më shumë detaje rreth këtij takimi, ne do të kemi në lidhje të drejtë me gazetaren ton Elia Zotka, e cila po e ndjek nga afër këtë takim. Elia, çfarë pritet konkretisht nga ky samit dhe cilat janë të rejat që vijnë? Atëherë Brikena, samiti nisi në fakt me një vizitë të 4 liderëve, kryeministit Rama, presidentit Vučić, kryeministit Zaev dhe presidentit të Malit të Zi, Đukanović, në zonat më të prekura nga tërmeti në qytetin e Durrësit. Aktualisht është duke u zhvilluar samiti i liderëve, janë të 4 liderit në një truez, ku po diskutojmë padyshim dhe për gjëra konkrete. Ajo që kemi mësuar është se janë disa çështje konkrete që po diskutohen, të cilat nuk janë prekur në fakt në 2 samitet e mëparshme, atë të Novi Sadit dhe të Orit. Konkretisht, është duke u diskutuar për krimin e një mekanizmi të përbashkët emergjencash civile për të 3 vendet e rajonit që kanë rënë dakord, për Shqipërinë, Serbinë dhe Maqedoninë e Veriut. Një mekanizëm i përbashkët që do të fillojë të bëhet funksional sa herë që një vend i rajonit do të ketë nevojë. Madje po diskutohet edhe që pjesë e këtij mekanizmi të jetë edhe blerja e pajisjeve të përbashkëta. Gjithashtu, po diskutohet edhe që brenda janarit, mes Shqipërisë dhe Serbisë, të ketë lëvizje të lirë përmes kartave të identitetit, ndërkohë që me Maqedoninë që aktualisht e kemi këtë procedurë, të bëhet lëvizja e lirë 24 orë në 7 ditë edhe për mallrat, përveçse për njerëzit. Mirë, unë nuk e di nëse kemi diçka tjetër për të shtuar, ne jemi edhe me pamjet cilat jemi duke i ndjekur në këto momente. Elia, po. Po, desha të shtoja që pas takimit të 4 liderëve, truezës do t'i bashkohen dhe përfaqësuesit e Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës, konkretisht drejtoria për zgjerimin e Ballkanit Perëndimor, zonja Calavera, 2 përfaqësuesit e dërguar nga Departamenti Amerikan i Shtetit, si dhe një përfaqësues i Bankës Europiane për Rindërtim dhe Zhvillim. E qartë, mirë. Në fund të gjithë këtyre takimeve, ne do të mësojmë më shumë, besoj, përmes konferencës së përbashkët për shtyp të 4 liderëve. E qartë. Mirë, Elia, unë të falenderoj për detajet që na përcollën në studio. Në fakt duket një çështje mjaft e rëndësishme kjo e krijimit të një mekanizmi të përbashkët të emergjenca, sidomos pas tërmetit që ka tronditur Shqipërinë në 26 nëntor. Ne do të ecim më tej me të tjera informacione, do të ndalemi tek ajo që ka ndodhur mëngjesin e sotëm në qytetin e Vlorës, ku ka patur një shpërthim të një sasie tritoli. Eksplozivi i është vendosur një mjeti golf në pronësitë të prokurorit Albert Kuliçi. Fatmirësisht nuk ka patur dëmtime në njerëz, në pamje ju jeni duke parë edhe mjetin që është vendosur eksplozivi. Policia ka sekuestruar kamerat e 2 bizneseve për të bërë të mundur identifikimin e personave që vendosur lëndën shpërthyese. Policia dyshon se ngjarja ka ndodhur për shkak të detyrës. Gjykata e Fierit ka dhënë masën arrest me burg për Martin Skëndajn, i cili vrau 2 persona në klinikën e Patosit. Ngjarja kjo e ndodhur ditën e enjte. Ai ka pranuar krimin para trupit të gjykues duke shprehur pendes. 22 vjeçari, gardian në burgun e Fierit, qëlloi me pistoletën e shërbimit Manol Rapajn dhe kushëririn e tij Elis Kapajn. Ai u arrestua disa minuta pas krimit. Konflikti kishte lindur prej kohësh, Skëndaj nuk pranonte lidhjen e motrës së tij me Manol Rapajn, sherr i cili përfundoi pra me 2 viktima. Komisioni Hetimor Parlamentar, që po heton në dekretet e presidentit të Republikës Ilir Meta, ka vendosur që t'i drejtohet Komisionit të Venecias për çështjen e zgjedhjes së anëtarëve të gjykatës kushtetuese. Nga ana e saj, edhe Venecia tha se do t'i drejtohej Venecias për këtë çështje. Konflikti lën pas krave për shkak të tërmetit të 26 nëntorit mes presidencës dhe mazhorancës
është rindezur sërish. Komisioni hetimor për shkarkimin e presidentit Meta vendosi të i drejtohet Komisionit të Venecias për procedurën e përzgjedhjes së anëtarëve të gjykatës kushtetuese. Klotilda Bushka njohu komisionin me 5 pyetje drejtuar këtij institucioni. Mundet presidenti të mos organizojë ceremoninë e betimit emrimi një gjyqtari kushtetues te afatit për ekskluziv 30 ditor, ai cënon parimin e gjykatës së krijuar me ligj. Në rast se presidenti nuk organizon ceremoninë e betimit të gjyqtarit kushtetues, çfarë mekanizmi mund të përdoret? A është betimi me shkrim një formë për të plotësuar kushtin e betimit? Pavones edhe presidenti njoftoi përmes zëdhënësit të tij se do t'i drejtohej dhe ai Venecias lidhur me shkeljet e pretenduara kushtetuese të kuvendit në procedurën e përzgjedhjes së 2 anëtarëve të kushtetueses. Anëtarët socialistë të komisionit votuan për të shtuar si objekt të hetimit, që do të zgjasë edhe për 4 muaj të tjerë, edhe këtë çështje, dhe vendosën të thrasin dhe kreun e Këshillit të Emërimeve në Drejtësi, Ardian Dvoranin, por opozita votoi kundër. Mund të jemi dakord me ju sa herë një djalë ju ka dalë nga vatha. Presidenca i cilësoi veprimet e komisionit si solidaritet të shumicës për të marrë në mbrojtje përgjegjësitë penale të Dvoranit. Zëdhënësi kreu të shtetit thotë se kjo vërteton që krimet e Dvoranit janë kryer në bashkëpunim. Presidenti i Republikës Ilir Meta dhe kryetari i kuvendit Gramoz Ruçi janë përballur në një tryezë për lirinë e fjalës, ku kanë shprehur qëndrime të ndryshme në lidhje me këtë çështje, ndërsa i ngarkuari me punë me ambasadën amerikane Daniel Koski tha se duhet patur kujdes për të garantuar lirinë e gjithë secilit për të shprehur. Mos diskriminimi. Debati për lirinë e shprehjes ka përplasur presidentin e Republikës Ilir Meta me kryetarin e kuvendit Gramoz Ruçi. Një konferencë organizuar nga avokati i popullit Meta përshkroi të rënd situatën me lirinë e shprehjes në vend. Liria e medias në vendin tonë është përkeqësuar. Mjedisi dhe kushtet e punës së gazetarëve gjithashtu. Pas shumë viteve gazetarët janë rikthyer protestave në mbrojtje të lirisë së shprehjes, ndërsa numri i reporterëve që janë të detyruar të largohen është rritur. Por kreu i kuvendit e vuri theksin tek mbrojtja e lirisë së çdo qytetari. Rregullimet ligjore të nevojshme nuk presupozojnë domosdoshmërinë zgjerimin e rrezës së shtetit demokratik, por forcën e tij për të garantuar mbrojtjen e dinjitetit, lirive të qytetarëve. Liria e medias nuk mund të zhvillohet jashtë etikës së saj. Në këtë debat ka ndërhyrë i ngarkuari me punë i ambasadës amerikane në Tiranë Daniel Koski, sipas së cilit më rëndësi ka e drejta e çdo qytetari për të shprehur. Ne Amerikanët mbrojmë fjalët kritike, të çuditshme dhe fyese, sepse toleranca është shenjë e forcës sonë. Duke lejuar fjalën fyese përveç rasteve ekstreme, ne ngulim këmbë që shoqëria jonë të mos jetojë në frikën e fjalëve. Ndërsa avokatja e popullit Erinda Ballanca shprehu rezerva për paketën antishpifje. Mungesa ose debati që u ngrit në lidhje me çështjen e fjalës së lirë na tregoi se pavarësisht qëndrimeve lidhje me paketën tashmë të miratuar, të gjithë mendojnë se ka ende vend për përmirësim dhe përmirësim të rëndësishëm. Debatet për lirinë e shprehjes nisën me propozimin dhe më pas miratimin e paketës antishpifje. Mazhoranca bëri një sër ndryshimesh në draft, por disa shoqata të gazetarëve vijojnë ta kundërshtojnë. Demokratët do të prezantojnë platformën e tyre për reformën zgjedhore në fillim të janarit dhe kërkojnë që të kenë edhe konsensusin e mazhorancës për këtë. Erd Blykbashi shprehet besim plot se nëse shumica do të ketë vullnet, produkti final do të vulos një standard të gjithë pranuar nga palët. Përsa i përket sistemit, ai thotë se nuk është në rekomandimet e OSBE-dirit, por nuk është asnjë çështje tabu. E cilësuar si një ndër kushtet e vendosura nga faktori ndërkombëtar për të ardhmen europiane të Shqipërisë, reforma zgjedhore duhet të marrë konsensusin e të gjitha palëve. Majoranca i ka tashmë propozimet e saj, ndërsa opozita pritet ta bëjë publik draftin e ekspertëve në fillim të janarit. Ish-bashkryetari i Komisionit Reformës Elektorale Erd Blykbashi shpreson se mund të shkohet me një projekt konsensual nëse ekziston vullneti i shumicës. Nëse majoranca do të kishte gatishmërinë që të pranonte një mekanizëm i cili do të jepte legitimitetin politik që i mungon atij parlamenti, ne do të kishim të mundur që të kishim një produkt konsensual në kohë të shkurtër për të arritur atë që është reformë zgjedhore gjithëpërfshirëse dhe konsensuale e testuar në një palësjellje. Plotësimi i rekomandimeve të OSBE-dirit janë edhe çështjet që sipas Blykbashit duhet të gjejnë reflektim në dokumentin final. Ai shkon më tej kur i referohet edhe ngritjes së spakut, teksa shprehet se do duhet të trajtojë si korrupsion krimin elektoral. Është një detyrim dhe një barre e rëndë që bie mbi këtë strukturë për treguar nëse është jashtë kapjes politike, të asaj politike
qeveritare që ka çuar në përfshirjen e krimit të organizuar në fenomenin masiv të shitblerjes votës. Por është e hapur Partia Demokratike për ndryshimin e sistemit, për të cilin majoranca ka bërë tashmë propozimet e saj. Partia Demokratike ka treguar që gjatë kohës që ne kemi qenë në Komisionin e Reformës, kur kemi thënë që çështja e sistemit do të jetë pjesë e diskutimit si sistemi majoritar, edhe sistemi më proporcional i mundshëm, pra ai me listë hapur kombëtare, do të dështonte nëse nuk garantojmë kushtet për zgjedhjet lira të ndershme. I pyetur në lidhje me nismën e socialistëve për të ndryshuar procedurën e betimit të përfaqësuesve të sistemit të drejtësisë, Blukbashi e cilëson atë në shkelje të hapur me ligjin themeltar të shtetit. Antikushtetuese. Gjykata kushtetuese ka vendosur më herët shumë qartë që ajo që i jepet organeve kushtetuese nga kushtetuta nuk mund as të paksohet, as të ndryshohet, as të shtohet me ligje. Gjykata kushtetuese ka qenë e qartë për këtë duke filluar të paktën që nga viti 2002. E vetmja rrugë për të kufizuar kompetencat e presidentit, sipas Blukbashit, është ajo që kalon përmes ndryshimit të kushtetutës. Kreu i sapo zgjedhur i prokurorisë së posaçme antikorrupsion Arben Kraja është prezantuar para prokurorëve. Ai tha se do të krijojë një skuadër të fortë prokurorësh dhe se tashmë është momenti për të nisur nga puna. Kreu i sapo zgjedhur i prokurorisë së posaçme antikorrupsion Arben Kraja është prezantuar zyrtarisht përpara anëtarëve të këtij institucioni. Ai premtoi se do të krijojë një skuadër të fortë dhe se tashmë është koha e punës dhe jo e fjalëve. Tash koha është për punë, nuk është për llafe. Kemi shumë punë për bërë. Bëjmë një skuadër shumë të fortë, e cila do ta drejtojë me plot kompetencë këtë institucion. Në prezantim ishte edhe kreu i Këshillit të Lartë të Prokurorisë Gent Ibrahimi që paralajmëroi një punë intensive të SPAK-ut që në muajt e parë të 2020-s. Prokurorët e SPAK-ut fillojnë sot detyrën. Zoti Kraja është në krye të detyrës dhe të gjithë mund të shkojmë të festojmë të qetë festat, me vetdijen që fillim viti do të jetë intensiv. Edhe pse 8 prokurorët e SPAK janë betuar në presidencë dhe tashmë kanë nisur punën, shumë procese gjyqësore nuk po zhvillohen. Më shumë se 160 dosje që janë transferuar nga krimet e rënda tek SPAK ende nuk kanë përfunduar në duart e prokurorëve special pasi pritet hedhja e shortit. Qeveria i ka dhënë kompanisë italiane Eni të drejtën për të shfrytëzuar naftën në Dumbre. Ky blok mendohet se ka një sasi të konsiderueshme, por deri më sot kërkimi ka rezultuar i vështirë për shkak të terrenit. Bloku i zonës navmbajtëse të Dumresi është dhënë për shfrytëzim kompanisë italiane Eni, duke dhënë fund historisë disa vjeçare të qeverisë shqiptare për gjetjen e një firme e cila do të kërkonte dhe shfrytëzonte naftë në këtë fushë. Vetë kryeministri Edi Rama e vlerësoi në shkrimin e kësaj marrëveshje si një investim i cili do të hapë qindra vende pune dhe do të sjellë miliona euro investime në ekonominë shqiptare. Për shtetin shqiptar dhe për qytetarët shqiptar është kontrata më e mirë dhe më e favorshme që është nënshkruar. Kjo është marrëveshja e dytë që Shqipëria firmos duke mbrojtur interesat e nëntokës së vendit, pasi përcakton që tatimi mbi fitimin të derdhet në buxhetin e shtetit që në shitjen e fuqisë së parë të naftës. Marrëveshja që nënshkruajmë sot parashikon përfitime të mëdha për buxhetin e shtetit, si asnjë kontratë e ngjashme më parë. Kompania italiane Eni ka operuar në fillim të viteve 90 në Shqipëri, në 2 blloqe në detin Adriatik, por pas sukses në zbulimin e naftës dhe gazit, duke u larguar në vitin 1999. Drejtori i kësaj shoqërie tha se shpresat për të zbuluar naftë në bllokun e Dumres janë të mëdha. Puset që keni janë shumë të thellë, të karbonizuar, kanë shumë krip dhe procesi është i vështirë, por ne kemi angazhimin që ta bëjmë të mundur së bashku. Bloku i Dumres ka një sipërfaqe prej 587 kilometrash dhe ndodhet në qarkun e Elbasanit, 40 kilometra në largësi të Tiranës. Kompania Eni ka një portofol të madh në fushën e prodhimit të naftës, ku vetëm për 9 mujorin e këtij viti, vlera operimeve të saj është 9.5 miliardë euro. Në 2015 ishte firma izraelite Navitas që nisi negociatat për lidhjen e një marrëveshje hidrokarbure në këtë zonë, por rënja e çmimeve të naftës në tregjet globale bëri që të tërhiqen nga Shqipëria. Fluturimet në aeroportin e Vlorës pritet që të nisin pas 3 vjetësh, ndërsa Agjencia e Prokurimit Publik ka shpallur zyrtarisht garën duke vendosur si kriter afatin e punimeve, eksperiencën dhe njëkohësisht modelin financiar të propozuar për këtë çështje. Agjencia e Prokurimit Publik ka hapur zyrtarisht garën për të përzgjedhur kompaninë fituese, e cila do të ndërtojë dhe do të marrë për 35 vjet operimin në aeroportin ndërkombëtar të Vlorës. Punimet pritet të nisin më 31 maj për të përfunduar pas 2 vjetësh. Në shtator të vitit 2022
ndërsa aeroporti do t'jeti operueshëm në vitin 2023, pasi të jenë bërë certifikime dhe testimet e tij. Kriteri i cili do të përcaktojë fituesin në këtë garë mbështetet te eksperjenca në punimet e ngjashme në fushën aeroportuale, afati kryerjes së punimeve dhe modeli financiar që do t'i propozohet qeverisë. Thirrja përcakton qartë se fondet me të cilat do të ndërtohet pista janë të kompanisë private, e cila më pas do të gjenerojë të ardhura përmes tarifimit të linjave të fluturimit. I vetmi lëshim që do të bëhet është ajo e garantimit të ardhurave minimale për 10 vitet e para të operimit. Kështu nëse të ardhurat e koncesionarit vitin e parë do të jenë nën kufiri 9.6 milion euro, diferenca do të mbulohet nga buxheti, e në rastin që do të jenë mbi 11 milion euro, çdo para që mblidhet më shumë ndahet për gjysmë me shtetin. Në bazë të studimit të bërë, në vitin e parë që pritet të nisin fluturimet, fluksi pasagjerëve parashikohet të jetë afro 460.000 për të arritur në 1.3 milion pas 20 vjetësh. Fillimisht ishin turqit që shprehën interes për të marrë koncesionin e këtij aeroporti, por pas tërheqjes së tyre, Ministria e Infrastrukturës vendosi të hapë një garë ndërkombëtare. Parlamenti Britanik jep aprovimin e parë marrëveshjes së Brexitit të arritur me Brukselin nga kryeministri Boris Johnson. 358 deputet votuan pro marrëveshjes kundrejt 234 të tjerëve që ishin kundër. Miratimi erdhi pasi konservatorët siguruan një fitore bindëse në zgjedhjet e 12 dhjetorit. Gjithsesi, ky votim nuk është përfundimtar për marrëveshjen. Gjatë ditëve në vazhdim do të ketë diskutime për pika të ndryshme të marrëveshjes, ndërsa votimi përfundimtar do të bëhet më 9 janar. Miratimi i saj përmbyll Brexitin pa shtyrje të tjera të afateve më 31 janar. Ne do ndalemi tani tek ushqimet, pas janë ditët kur të gjithë po mendojnë për pazaret e fundit për këtë vit. Ne ishim në rrjetin e dyqaneve Spar, ku interesi i klientëve ishte për produkte tradicionale, por edhe për markat ndërkombëtare. Në këto ditë të fundit të dhjetorit, atmosfera festive po ndihet kudo në qytet. Muzika e Krishtlindjeve dhe dritat vezulluese krijojnë një ndjesi të mirë. Të gjithë mendojnë për dhuratat dhe si të zbukurojmë shtëpinë, por nuk duhet harruar një tryezë e shtruar siç duhet për të pritur një vit me begati. Shihet janë të ndryshme dhe këto ditë zgjedhjet janë të pafundme. Tek Spar ju këshillojnë ushqime tradicionale duke nisur nga baklavaja, mishi i qingjit, gjeli i detit apo edhe sallatat të turshit e ndryshme. Ndërsa shumë mund të eksperimentojnë me risit që mbartin frymën ndërkombëtare si panetone, djathra të shumëllojshëm franceze, italian, sallamra me shije të veçanta, salmon, karkaleca, produkte bio dhe speciale, për ta bërë akoma më bukur mbrëmjen ku këmbehen vitet. Spar është përpjekur të shkrijë shijen e vjetër me kulinarin moderne, kur çdo kush gjen produktet e rralla dhe ato të preferuara. Oferta të panumërta dhe çmime si kur më parë në Spar Albania, me dyqane të shpërndara në të gjithë vendin që të ndjehesh si në shtëpi. Mjafton të merrni karrocën dhe ta mbushni atë me çfarëdo lloj produkti që do i bënte këto festa akoma dhe më të bukura. Në prag të festave nuk mungojnë as ofertat për të ndryshuar ambientet e shtëpisë. Kompania Billa thotë se janë të shumta surprizat për ata të cilët vizitojnë dyqanet e saj. 2500 familje që duan një ambient të ndryshe në banesat e tyre mund të përfitojnë nga surprizat që ofron kompania Billa këtë fundvit. Billa Pllaka, parkete hidrosanitare e mobilje, sjell traditën e ndryshimit sezonal të stoku duke e kthyer Shqipërinë në destinacionin e preferuar edhe për klientët e vendeve fshinje. Po blem 1.8 milion metra katror pllaka për nevojat e degëve tona në Belgjikë dhe në Spanjë dhe kemi mundësi të bëjmë ndryshimin e dytë sezonal për këtë vit. Nxjerrim në ofertë 220.000 metra katror pllaka dhe laminate dhe 25.000 artikuj hidrosanitare që janë ekuivalenti i mobilimit i pajisjes së 2500 shtëpive. Për respekt traditës, ne do i nxjerrim këto produkte me çmimin më të mirë në Ballkan. Përfaqësuesit e kompanisë synojnë ta kthejnë këtë traditë në një sinjal pozitiv për industrinë dhe ekonominë e vendit. Nëpërmjet çmimeve, distribucionit dhe promovimit arritëm që ta bëjmë një ngjarje jo vetëm për tregun shqiptar, por edhe për atë rajonal. I sollëm klientët e vendeve fqinj të blinë këtu kene në Shqipëri. Sa herë përsërisim këtë praktik, Shqipëria kthehet në një epicentër që duhet vizituar nga gjithë klientët edhe nga vendet fqinj. Klientët do kenë mundësi
që të përfitojnë duke vizituar showroom-et tona nga datat 20 deri në 31 dhjetor. E krijuar në vitin 2007, sot Billa renditet si distributori kryesor në rajon. Kompania është një nga shembujt më të suksesshëm të sipërmarrjes shqiptare, me një shtrirje të shpejtë në tregun europian me 3 showroom-e të reja në Belgjik dhe aktivizimin e degës së distribucionit në Spanjë. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Bashkë miru takofshim.